Sërish përshëndetje gjithëve, është kënaqësi e madhe që të jem këtu në këtë seminar dhe të prezantoj një punë të bërë nga Autoriteti për Informimin mbi Dokumentet e Ish-Sigurimit Shtetit në drejtim të edukimit të të rinjve për një brez të ri dhe me drejtim drejt demokracisë. Zoti Vrioni, antarja autoritetit, bëri një panoram të plot, shteruese, të gjithë funksioneve ligjore dhe zbatuese të autoritetit, kështu që unë do ta ndërroj faqen dhe do flas tani se si është përkthyer e gjithë kjo punë në veprimtari dhe aktivitete të ndërmarra dhe të organizuara në bashkëpunim edhe me institucione të bashkëpunëtore të autoritetit kombëtare dhe ndërkombëtare ndër vite, duke nisur që nga 2017 për të mbërritur në vitin 2023, ku fokusi ka qenë brezi i rinj pra shkollat e arsimit para universitar. Në përgjatë periudhës 5 vjeçare, autoriteti i ka vënë fokusin në kërkime shkencor, pra në hapjen e dokumenteve për individet, për të interesuarit, por duke i dhënë një fokus të veçantë kërkimit shkencor dhe duke ftuar për të qenë palë këtij kërkimi dhe për leximin e dokumenteve të Ish-Sigurimit Shtetit në formën dhe në mënyrën e duhur nga partnerë që merren me kërkimin shkencor. Ktu janë 4 konferenca të organizuara pra për vjetëshëm nga autoriteti në bashkëpunim me në bashkëpunim me institucione të kërkimit shkencor dhe jo vetëm. Është siç mund edhe ti lexoni në vimësi janë organizuar konferenca për të mohuarit nga regjimi. Në vijim është një konferencë që e ka fokusin tek fytyra armiku të popullit, pra të gjitha ta që më herët të Zoti Vrioni përmendi që ishin në fokusin e në syrin e mizorive të ish sistemit, ish regjimit diktatorial, në një analizë të holë, multidimensionale në këtë konferencë, për të vijuar më vonë edhe me një konferencë tjetër shkencore që është konferenca e cila lidhet me emigracionin politik në Shqipërinë e viteve të përgjatë regjimit. Për ta finalizuar gjithnjë në kuadër shkencor me konferencën e fundit që autoriteti organizoi në kuadër të përkujtimit të kampit të Tepelenës, të përqëndrimit të Tepelenës, i cila kishte në fokus po kaq ndërlidhjen mes të hershme së kampit të Tepelenës, pra historinë e luftës, dhe pastaj në vijim përdorimin e kazermave që u përdorën për luftën në kamp pune, kamp internimi të Tepelenës. Autoriteti kërkimi shkencor nuk është ndalur vetëm në aktivitete konferenca dhe aktivitete përkujtimore, është ndalur edhe në kërkime shkencore dhe botime realizime të botimeve shkencore. Konkretisht janë tre botime të cilat janë tashmë janë edhe në faqen online të autoritetit, por edhe në botime fizike të cilat janë shpërndarë gjërësisht në aktivitete të ndryshme të autoritetit. Është sigurimi dhe shkenca, i cili merr në studim 10 profile të intelektualëve të goditur dhe në fokusin mizor të diktaturës së viteve të hershme të para të regjimit komunist. Është botimi mbi të majtën, po kaq marr në analizë të profile të cilat vjeshin në radhët e së majtës së së majtës demokratike, pra së majtës me mendimin ndryshe, atyre që u rebeluan ndaj sistemit dhe që e than fjalën e lirë dhe për këtë arsye u goditën. Dhe është edhe kërkimi shkencor dhe botimi mbi të dënuarit e kënetës së Maliqit, pra sa botatorët e kënetës së Maliqit, që u vënë në fokus dhe morën dënime për sabotimin në thonjza dhe tharjen e kënetës së Maliqit. Unë do t'i radhis shkurt për të thënë, për të bërë një panoram të gjithë materialeve që ne në fokus sot kemi për burim arsimor të hapur dhe që gjërësisht dhe lehtësisht mund të përdorim për platformën e bërë më herët me dije edhe nga fjalët hyrëse të këtij seminari. Janë të gjitha materiale që të përkthyera në gjuhën
e të rinjve përmes një analize të mirë përshtatur nga ekspertë të librave për fëmijë dhe për arsimin parashkollor, mund të mbërin në këtë platformë, mund të mbërin auditore dhe të përdoren lehtësisht nga mësuesit për t'ju përcjellë nxënësve informacione që janë në këto botime. Si që thash në krye, kjo nuk është një punë e bërë vetëm nga autoriteti, është një punë e bërë në bashkëpunim me institucione të kërkimit shkencor. Jo vetëm këta që unë kam sjell në këtë slajd, janë shumë aktorë të tjerë të cilët janë bërë bashkë për realizimin e projekteve dhe aktiviteteve dhe botimeve shkencore të autoritetit. Zoti Vrioni, foli më herën, të ndo të alithë fjallën time me fjallën e ti, sepse puna jonë është paralelisht e vijueshme. Dokumentet e ish sigurimit shtetit përbën një bazë, ose më sakt janë baza kryesore e autoritetit të dosjeve, mbi të cilën punohet çdo ditë për vënje në dispozicion të dokumenteve bazuar kërkesës, por që nga leximi, shqyrtimi i tyre, lehtësisht mund të thuhet që janë informacione dhe të dhëna tërësisht të kontestueshme për shkak të natyrës së mbledhur, përmes të cilës janë mbledhur nën presion, nën tortura, me forcë. Ky dokumentacion vihet në diskutim, pra kontestohet. Ajo që autoriteti përgjatë kësaj periudhe është ka bërë bashkë me arkivën e dokumentacionit që gjendet në autoritet, është arkiva e dëshmive gojore, që sot që flasim mund të numrohen qindra me qindra dëshmi të mbledhura në bazë të projekteve që autoriteti ka ndërmarrë ndër vite. Më i fundit ishte projekti mbi burgun Kamp të Spaçit, për të cilin ne mblodhëm me një fokus të caktuar mbi edukimin qytetar dhe nxjerrjen në pah të qëndresës dhe solidaritetit, mblodhëm dëshmi nga të mbijetuar të revoltës, por edhe nga familjarët të tyre që ndenjën në krah përgjatë kësaj periudhe të erët, tek për familjarët e tyre që po vuanin dënimin në Spaç. Projekti i dëshmive gojore në fakt daton herët dhe daton që me mbledhjen e dëshmive për edhe muret Kamvesh, i cili është një projekti i parë mbi të cilin autoriteti në bashkëpunim me institucionet të tjera mblodhi dëshmi dhe që pasuroi një arkiv, ose më saktë startoi arkivën digjitale të dëshmive gojore. Historia përmes dëshmive gojore, në fakt, dhe duhet ta themi këtë sepse dëshmia gojore sjell zërin e viktimës, sjell zërin e personit që ka vuajtur në lëkurën e tij, si i mbijetuar, por edhe si familjar i një familjeje e cila ishte e përsekutuar gjatë kohës, sjell zërin e viktimës. Dhe sikurse është një z i besueshëm, mund t'i bëhet shumë lehtë bashk dokumentacionit, të cilin sapo thash që mund të jetë i kontestueshëm dhe nuk është e vërteta absolute. Historia përmes dëshmive gojore është një mjet i fuqishëm për të mësuar rreth ngjarjeve të së shkuarës e personazheve të saj. Intervistat sot zbulojnë faktor personal, social, ekonomik, kulturor që ndikojnë në përvojat dhe perspektivën e identitetit të një personi apo kulture. Çfarë e bën të rëndësishme dhe të pazëvendësueshme dëshmin gojore është elementi njerëzor, ajo që sapo thash, pra sjell zërin e viktimës, dokumentimi i kujtimeve dhe të dëshmitarëve okular, duke ruajtur dëshmitë unike dhe autentike të së kaluarës, të cilat do të humnin nëse nuk kushtohet rëndësia e duhur dhe momenti i duhur për ta mbledhur këtë dëshmi gojore, për ta lexuar në të gjithë dimensionin e saj në të shkuarën, pra duke marrë parasysh të gjithë rrethanat në të cilat u gjend ky person i cili dëshmon sot mbi historinë e tij të së shkuarës dhe gjithë gjurmët që mund të ketë lënë historia në këtë person për të dëshmuar sot mbi historinë e tij. Thëm kjo dhe pa marr kohë mbi dëshmin gojore dhe projektin për të, ky është projekti i fundit që unë prej ka pak më herët dhe është projekti mbi revoltën e Spaçit, për të cilin ne grumbulluam rreth autoriteti, një grup i autoritetit grumbulloi rreth 60 dëshmi nga familjarë të mbijetuarve dhe të mbijetuar të revoltës së Spaçit. Po përdoren në një libër i cili do shikoj dritën e botimit së shpejti dhe që është
një libër që sjell dëshmitë e të mbijetuarve dhe familjarëve të tyre. U përdor edhe në një pelegrinash, ekspozit pelegrinash që u vendos përgjatë aktiviteteve të cilat autoriteti zhvilloi në kuadër të 50 vjetorit të revoltës së Spaqit, në kilometrin e fundit që përshkonte rrugën për në burgun e Spaqit, për të sensibilizuar të gjithë të pranishmit dhe për kë nuk kishte informacionin e mjaftueshëm të qendresës dhe solidaritetit që patën ata që ishin jashtë burgut, pra familjarët, për të mbështetur personat që po e vuanin dënimin në këtë kamp burg. Është përcjell informacioni përmes mesazheve që gjithë dëshmitarët dhanë për ne. Një formë tjetër përmes së cilës autoriteti e shtrin veprimtarinë e tij është dialogu lokal. Dialogu lokal është një formë e aplikuar nga autoriteti që në fillimet e veprimtarisë së tij dhe ka gjetur një mbështetje shumë të madhe nga të gjithë personat dhe zona, do me thënë nga e gjithë zona në të cilën është mbërritur nga autoriteti për hapjen e dosjeve, për mbledhjen e dëshmive, për dialogun, komunikimin e drejt për drejt me persona që e kanë vuajtur dënimin, që kanë familjarë të tyre, që kanë familje të persekutuara, të përndikura, pra kanë një lidhje me të shkuarën. Kjo është, ne kemi patur si autoritet tre dialog të lokal në zonën e Konispolit, në zonën e Përmetit dhe në Tiranë, me ndër të cilat kemi konkretizuar edhe aktivitete që kanë edhe botime, kanë ekspozita, por dialogu lokal është një synimi autoritetit për ta shtrirë gjithë veprimtarinë e autoritetit dhe njohjen me kujtesën në rang vendi, pra në rang kombëtar, që do të thotë nuk do të mbetet vetëm në këto zona, por do të shtrihet përmes aktivitetesh, duke startuar me hapjen e dosjeve, bërjen me dije qytetarit që e ka vuajtur sistemin se ka një informacion të mbledhur për të në arkivat e autoritetit, që është Ilir Dvita tërheq, dhe mbi këtë nisjen e një debati shkencor, një debati kritik mbi të shkuarën për të përfunduar në rezultate, botime, konferenca dhe të një niveli më akademik. Të gjithë dialogët lokal kurorzohen me një konferencë apo botim shkencor që, siç e thash në krye, janë materiale lehtësisht dhe tërësisht të përdorshme dhe të përkthyeshme në platformën e edukimit për sistemet parashkollore. Aktualisht që flasim, autoriteti dhe patjetër dhe universitare ka marrë pranë në stafit të tij të punonjësve edhe një shkrues të teksteve për arsimin para universitar, shkrues të teksteve për fëmijë, për të përshtatur pikërisht gjithë sa unë parashtrova në gjuhën e kuptueshme dhe të përthithshme nga moshat e vogla, pra nga moshat e arsimit para universitar. E thashë në krye që përgjatë 2023-shit, autoriteti e ktheu, si të thua, faqen e kërkimit shkencor në një faqe të edukimit të brezit të ri, përmes këto janë të gjitha sa unë analizova deri tani mbi dialogun për të shkuarën, ekspozita të bëra në këtë kuadër, në vende të ndryshme të Shqipërisë. Pra nisja me ekspozitën, informimi i zonës mbi dokumente që gjenden për të në autoritet dhe vijimi më tej me aktivitetet, dhe këtu jemi në 2023-shin, ku aktualisht flasim për edukimin qytetar me fokus të rinjt. Ne si vjetë si autoritet kemi patur në fokus burgun kamp të Spaqit, e kemi marë këtë ngjarje për shkak edhe të 50 vjetorit të revoltës së Spaqit dhe është përdorur gjërësisht nga autoriteti në bashkëpunim me institucionet të tjera, me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, me arkivën e filmit, me institucionet të kërkimit shkencor në vend, për të prodhuar materiale didaktike që do t'i shërbejnë edukimi qytetar në shkolla,
përmes platformës burime të hapur arsimore, mësojmë të shkuar 44-91. Çfarë është platforma që më herët kryetaria autoritetit e përmendi dhe në fjalën e saj, platforma që ne synojmë bashkë me të gjithë institucionet që unë cejka të realizojmë, është një platformë që synon të ndikojë kurrikulat e arsimit parauniversitar në analizat bazuara në dokumente të ngjarjeve historike, të hedhë dritë mbi historitë e mira të burgosurve politikë që kanë humbur jetën në burgje apo kampe, si dhe të zhdukurve në ta, të nxjerrë debatin konstruktiv mbi komunizmin, të promovojë dialogun e brezave të ardhshëm mbi mësimet që mund të nxjerrën nga e kaluara totalitare, të inkurajojë vendimarrjen e informuar në adresimin e problemeve nën kujdesin dhe nevojat e viktimave dhe familjarëve të tyre. Përgjatë gjithë këtij viti, në autoritet ka patur disa aktivitete me fokus të rinj, ka patur vizita nga shkollat të arsimit të mesëm, vizita nga universitete në vend, publike dhe jo publike, dhe siç edhe e anoncuam në fillim të këtij seminari, për këtë qëllim, pra mbi 50 vjetorin e revoltës së Spaçit, është edhe një botim të cilin ne e ndam pak më herët me ju, i cili është punuar në bashkëpunim të ngushtë me shkruesen e këtij libri. Dy ekspozita që patët rastin të shikonit jashtë ambienteve të kësaj sale janë ekspozita që janë punuar në koordinim të ngushtë me shkollën Qimal Stafa dhe qendrën e krijimtarisë Tumo. Unë mendoj se janë shpresë që ky projekt edhe gjithë ky bashkëpunim të ketë dritë dhe të realizohet. Ajo që do të them për të kaluar, sepse e di që s'kemi kohë. Këto janë certifikata, mirënjohje, pasi autoriteti ka organizuar në vijimësi mbi 50 vjetorin e Spaçit me informacion të dhënë për nxënësit, por edhe të kërkuar për të hulumtuar në rjetë, të krijoni një logo që të përfaqësonte revoltën e Spaçit dhe gjet dhe prurjet nga nxënësit të arsimit artistik, pra të shkollave artistike në vend, janë këtu dhe janë këto dhe i keni edhe në ekspozitën e vënë në ambientet e jashtme të kësaj sale. Dhe që premtojnë shumë dhe që na thonë që edukimi për demokraci mund të bëhet nëse bashkëpunimi është i ngushtë në nivelin mësues në zonës. Këto janë vizita të ndryshme në autoritet, ku nxënësit dhe studentët mësojnë mbi arkivën, mësojnë mbi aktivitetet, mësojnë mbi veprimtarinë e autoritetit të dosjeve. Ky është një material didaktik tashmë i përdorur nga autoriteti në shkolla të ndryshme në vend. Ky është libri që keni tashmë në duar. Edhe ky është aktiviteti që organizuam me qendrën Tumo, e cila realizoi mbi bazën e informacionit të marrë dhe të hulumtuar nëpër burime të ndryshme mbi të shkuarën në vendit me fokus Spaçin dhe Kamburgun e Spaçit. Në mbyllje të fjalës time, unë do të thoja që platforma është e realizueshme me dhe për mësuesit. Pra, nëse bëhemi bashkë të dëgjojmë mësuesin mbi të gjitha problematikat që lindin në klasë për të përmbushur, për të vënë në punë dhe në jetë këtë platformë. Shoh shpresë dhe dritë për realizimin e këtij e kësaj iniciative, edhe sepse aktorët të cilët kanë fjalën vendimtare në këtë platformë janë këtu, janë sot me ne, kështu që mund të realizohet. Ju faleminderit gjithëve.